Gjigji, përshëndetje. Përshëndetje. Po themi miste na erdha apo themi miste na gjeta apo diçka tjetër i në shtëpinë tonë. Si të dëshirosh i dashur. Si të duash ti. Si mërzitur dukesh. Po kam kaluar një probleme familjare. Po. Gjëra që ndodhin me lanë me lanë të dy prindrit. Është rënd, është faktikisht shumë rënd, por jeta vazhdon i lirë. Me la babaja, la mamaja. Isha dhe shumë i lidhur, se unë as emigrant kam qenë, kështu që isha shumë i lidhur, vërtet. Por zotit, me zotin sa e mi dhëtë, kështu që... I lirë, vap, korqa? Zotit para në mbap. Jo, korqa është... Ja, shikra. Korqa është mirë, për nga temperaturat, pas e politike e, po... Ja, politikë nuk do flasim. Po jo, dhe jo. E sportive na e kanë dënuar, kështu që dhe vetëm djeli në mbeti. Si kanë shumë në partërinja, i lirë? Kanë shumë shumë është. Ju kujton në një gjë, erë pas ere, sepse ju po të vese pjesë më të madhe ditës ku e kalone? Unë e kam shpinë 200 metrë lakë parkut. 100 metrë lakë stadiumit, 200 metrë lakë parkut rinisë. Më kujton apo tash se un po shkoj këtu prandaj. S'duhet ti thua mos fol, po që... Jo politike jo. Jo politike jo. Po. Po shkoj që mushkrinë e qytetit e kanë zaptuar pak. E din ata drejtuesi. E okay, okay. Jo me që më pyete, më vete koka aty. Është diçka shumë e drejtë, por je gati të flasim për sport sot? Ta ndryshoj mirë. Hajde. Pse ke bezdi të flasim për sport, është gjëja më. Jo, jo. Jo, më po këto mua që më ashtu prindi dhe jam kështu shatur, si i thon, nuk se kam bletur veten akoma. Po çuditem, po se kam bletur akoma, nuk e di. Po shumë video të shikojmë në rrjetet sociale. Po mira, to i kam. Si e ton do të falo? E po normal. Tani jam edhe kujdestari i motrës, se e kam motrën e ngrihen në mëngjes, e ke mendjen në rrjet social, është në drekë rrjet social në datë. Nuk e di, unë ngrihem, unë një jam 24 orë. Ata të Amerikës më thonë, ore, po ti, kur vle? Se ne flejmë, shikojmë Vlenozin live. Ngrihemi nga gjumi, pra Vlenozin live, kur vle ti? E unë ju them gjithmonë që gjumi është vaj vdekjes, edhe unë e kam bezdi gjumi shumë. Duke folur për sportin, ne kemi marrë një iniciativë, sepse në Korçë dhe në Bashkë Shqipërinë jini nga më të njohur si koka e mafjes. Për ta nisur pak këtë në thonjza, koka e mafjes. Si sot pas shumë vitesh. Jini me koka e mafjes? Më kujto, do më nishte viti 2016? 16 ka qenë. 2016? Më me një gazetari Sport Express, Jarova Embrin, si e kishtë. Më thot i lirë kështu thot. Kemi gjerë një botim në gazete që ti tha, je... Unë këta më kemë, qartë thua i thasha. Ore më vjenë kejsh tha, po janë zyrtare, tha këto. Thasha, ore, këto janë lafet e politikanëve, nga që duan, nga që unë flis një kundër pushtetit, përshë. Më dhe thash, me këtë rast, më më godasim te. Jo, jo, tha, është e vërtet. E më tërgovi një, se shme tërgovi një, ja shikojë, tha, e pashon. Pastaj më merë një avokat, se ka njerëz që më duan. Më merë një avokat e më thotë, i lirë, thotë, pasaportat këto me vullë, se kur beshin, deshte që shqicin në Macedoni, në këton, Macedoni, Kroaci, që kjo urtën këto bankat, se shme theshte, kështu, po më fliste, thashun, barove më barova, dëgjoj, thashun. Unë jam Ilir Renozi, që nuk kam dalë asnjëherë, nuk kam ikur asnjëherë në avion. Është e vërtetë. Edhe tha, ore çfarë thua? Ore s'kam ikur asnjëherë në avion dhe nuk kam pasaport, s'kam dalë jashtë. Çfarë vule do, s'kam dalë jashtë. Tha, po bën shaka më tha mua, s'po bën shaka fare thash. Unë nuk kam dalë jashtë asnjëherë. Edhe nuk kam edhe llogari bankare që më thua ti thash, nuk kam fare asgjë. Ri qet më tha mua, po unë i qet po ri thash, po po atëherë si ta kanë xhirin? Nuk e di, thash. Një njeri që s'ka i përrasin në avion, i thash që s'ka llogari bankare,
si mund ta nxjerrin kokën e mafis? Kta e din, tash, nuk e di unë. Në fakt ishin 5 faqe në UEFA. Vetëm me emrin tënd. Po ishin me vapi, apo të them unë, tash, Erjon Braçës, Erjon Braçë kish marr. Erjon Braçë kish marr për shembull këto të Facebook-ut. Se tha edhe profesor Gjergji po ta dëgjoj, tha që ato janë marr nga statuset që kanë dhënë në Facebook-un. Ndoshta ka domethënë rezultati që unë kam thënë me dëshirë ka dalë në edhe e kanë marrë kanë gëshetuar sikur po them për Dinamon e Zagrebit me Skënderbeun ndeshjen e parë aty. Unë isha në një video live dhe më pyet një ndjekës, më thotë, "Ma Ilir, çfarë mendim ke sot?" Dhe unë i them, "Ndeshja është siç e kam unë me ato humorin tim, ndeshja është e vdekur 1-1." Po, për kokë të fëmijëve unë e thash, unë e thash me shaka dhe dëshirën time që doja ndeshja është e vdekur tash 1-1, koca e shikon ndeshjen, siç e kam unë me ato humorin tim. Është e mbyllur 1-1. E pasa dolën këta, dolën këto gazetat që mbajnë anën e shtetit, Vrenozi parashikon ndeshjen disa orë para 1-1 të vullosur ande këte, qa të theshe këture theshe? Unë duke ngrin lakror, live aty, duke bërë shaka, u bera, jo këte, po kam edhe me Dinamon e Kievit, mos nga bëj që e mundëm, me Dinamon e Kievit isha me në super sport dyshi, ideju, Gjergji Stefa. Gjergji Stefa, bravo. Bajtëm aty në Vasili, bajtëm pasaj në lotët, që në lotët akoma, dhe përra një lotë, unë, thashtu, vema njesh, e kështë e katrës, dhe bëhu, i vura, ipte dhoro ajo, skedina 20.000 lekësha, i vura nja 2-3 skedina unë njesh, fiton Skënderbeu 4 koeficient, 4-5 e kështë Skënderbeu, fitove Skënderbeu 3-1. Prap të nesmen, Vrenozi kështë, Vrenozi ashtu. Hajtë më qarë them të ashtim, unë me sportivitet i mora, po mund të them që telefoni im, pas asaj, një 6 muaj telefoni im qalonte. Do me thënë, kur më vinin telefon, nuk më vinin thirjet, nuk dëgjoheshe, më kisha një ose më vinin 2-0, dhe e shikojnë që telefonit tim, do shta ta bërnin punën e tyre. Do unë jam Vrenozi, si shkam qenë, pasishtë, ku që di që qarë me nduan. E lidhën pak se më thanë që edhe kanë pyetur që, se unë ti e di, unë jam sportin e kam qef, edhe ato në si dhe në gjikë ndeshjet i kam qef, edhe ti e di dhe e gëshetuan këtë me, e lidhën me këtë anën. A ty u bët i famshëm, apo ishit bërën për para i famshëm? Ma mu, nuk jam i famshëm, mu. Në kuptimin e mirë, fjallës. Nuk je i zakonshëm. Okej, okay, po... Dhe gjotani. Ja, atyre 200 metra lartë, 2015, u bë parkurinia. Dhe vjene Dirama me... Qeveritarës ishen këtu. Po si që kam unë i kudo. Jo se kështë ashtë, po kudo, kush do që vjen, unë jam i futur. Edhe i pashu, edhe, tak, pa, po fut aty, i vajt edhe është, ka mundësi të bëjmë një foto për Facebook? A i më pak shumë, po që 2015 asë më njitë edhe, nuk e mendon të e që ato vinde më pas, bëjmë një foto për bëjmë, tha. Ishmë këtu në shtatrimani, po i thashmë, bëjmë më këtë që në bje dili, ore, tha, e di ti, apo e di unë? E më mirë, i thashmë Ilir Pendavini, se Ilir Pendavini e kam patur shok, në zitë, bëjmë një foto, edhe më bëjmë një foto. Pasa këtë foton, këta ma përdore më vonë, që kjo ka qenë socialist, po gjithë sesi, unë, ti i djetërin që unë jam demokrat i lindur, jam i djatë, kështu që nuk diskutojt kjo punë. Po rritet pasaj, fillon e morën këtë foton e bënë. Dhe që vit i ri i 2015, duke, do më në data 22-23, kam bërë një urim, a ju urim më beri, do më thënë, kam bërë një urim e Diramës, kur theshte që do japim shpërblim këtyre, atyre, po neve, moj, thash. Edhe me ajo video mori dhenë, nuk... Unë të nesë me po frinja, më zionë, ajo, miku ime Erjoni, do të reape më në klani, thash, se... I thash, ore, i lemë ratë të kre. O reape në klani, thash, se i ti. Ore, qarë thua, i thash, apë në klani, unë ku shikoj. Unë duke uruar Edi Ramën, të zërë në takuti, ato i ditin. Që në 2015, pasaj 2016 në edhi këj momenti i së në Beut? Po, pasaj ku shvetuan të tëra, sepse atë, unë me ndoj që atë e morën ata vetën që së më godisnin do të nga ana të që si të më... Edhe, ajtë, si kur thanë, po kur je i pasër dhe unë isha i pasër dhe i qejtë nga zdo anë, po t'isha koke mafis ku ma gjenë,
Po kokë ke marr? Kokë mavesh ke bërë një lek apo fasule sa duash për të, thasë me radhë kam. Edhe. Do të nasi lek edhe pse je për i famshëm, domethënë nga UEFA. Jo, po s'ka lidhje. Jo, jo. Shko, të rritet sociale, të njerëzit më thonë edhe sinqerisht, ndoshta është edhe logjike që të thonë se kam patur shumë, domethënë shikime, videot, normal, edhe në TikTok bërra rreth 20.000 ndjekës. Për kuriozitet kisha edhe $800 aty nga dhurata që ipni. Ma zhdukën dhe atë, unë jam sulmuar në çdo moment, vaje. Në çdo moment, nuk, domethënë një profilim goditet jashtë mase, domethënë nga rilinda si në të fonjë, ose nga sa bëj një video. Unë goditem dhe më goditem, kam ndruar shumë profile. Edhe në Facebook, edhe në TikTok. Goditem, tani jam bilendroj dhe emrin. Që ta dishe, unë kam Muj Olçinaku tani, e di. Po. Jam Muj Olçinaku, se qëtë të bëj? Pse ke dhe në këte emrin? Muj Olçinaku e kam dhe se jo mire për e pyetjen ti, po unë në videot e mija kam thënë që Muj Olçinaku 7 prilli i 39-ës duhet të shpallet për mua. Unë jam i djathtë. Dhe them për mua, 7 prilli 39 duhet të shpallet dita e dëshmorit. Pse? Sepse Muj Olçinaku ka qenë vërtet dëshmor bio. Nuk kishte as parti komuniste asgjë. Kurse Qemal Stafa, që e 41-shit, mos vazhdo nga dotimet, unë që sipas atyre që di unë, ka qenë i dashur i Liro, do flasim vetëm sport. Okej, po jo, me që më kërkove. Tashi këto janë duam s'duam janë. Se sigurisht emri s'e bëu për shembull. Po ka shumë emër s'e bëu. Ka shumë. Sa i lidhur jeni me futbollin në Korçë, sa i lidhur jeni me futbollistët, me emrat e mëdhenj. Kam qenë shumë i lidhur, por pas dënimit të Snerbeut më erdhi edhe sëmundja babajt, babaj më voti 3 vit me sklerozë, me e shoqëronja, fillova pasaj kam goxha që jam treqër, për s'kam kohë se kam malë dhe familjarë shumë, edhe jam treqër. Sa miq ka Vrenozi? Gjithsesi, miq. Në futbol, për tësë, në sport? Po, miq. Miq kam plotun, kudo. Po, fjalla miq është e madhe. Po, që vinë e takojnë, e respektojnë... Tani, në qoftë se do themi për një mik që unë kam vërtet mik, edhe më ka surprizuar është presidenti Duka. Presidenti Duka me thjesësinë e tij, domthonë unë e shikoja Dukën sikur ishte ndonjë normal, se Duka është... Por ftesën që më bëri në 2019-ën për Francë-Shqipëri në Paris, një bisedë do më thënë që pasaj e morën këto portalet, ajo Bledimane ata që jo Vrenozi ku i gjeti lekët për avion, më ka bërë dhuratë në thonjë, dhuratë, dhe kam, unë s'kisha ipur në avion, Duka më bërë që t'i bërë në avion. 5 shtator, ka qenë shtator, shtator i 2019, Francë-Shqipëri, 4-0. Në më ku që ndesha të tejtë, diku data 5-6 në gjekti. Më merë, më thot duka të bëjë dhuratë dhe, po më thot që në maj që është orë, thashu në Arovi. Kur gusit më merë një, më thot, me i Livenosën për vasë, po jam nga federata, thot. Të lutën, thot, më duhet numri pasaportës, andë këte, se jini, tha, pjesë delegacionit për në Francë, ke këtë dhomë, ke filan dhomë, ke tekë, thash unë mos përpun shakakit. Pasaj thash duke sore me moni, po më tha mua. Endrë thash, edhe endrë vërtet. Tani qartë dhe mund, duka, shiko, ishte një problem, kur vajtëm, kryetari bashkisë të Parisit, kishtë dhe në urdhër që asë një mirë policitë, që shoqërojnë autobuzin, mirë po ishte shumë lartë dhe ishin disa orë. Merë Duka një nga këta të komitetit. Edhe edhi një. Imaginojt ashtë i Vrenozin, unë me tuta sportive, ullur aty panja fara, kisha marrë një me fara, dhe këta nuri, si e ka ju nuri ju? Lutfi nuri. Ata që në tërmi, aty ishin tërmi. Unë isha
Si i thonë ata në dhjamo, si i thonë më? Shprejt ka në vestë të dhjamit. Ata të aty me kostume, unë aty tak. E pa thashmë këtë në edhi, duka me makina, super makinë, se marrë veç nga makinat. Thiri shurku në ve, thashmë do marrë nga këta. Kur thire e Vrenos, ishte një ditë para që bëjnë stërvitjen. Po. Komtare. Vrenos, e më do, vishtë aty më tha, po ja. Edhe unë, si që isha kështë. Po si jo. Edhe më tha këj Nuri. Po qari ke për pasi, a qari ka mbejt. Va, ta i pa aty birë. E qartë të dhejnë, mes Parisi, tak. Në stadium, ku kam aty në stadium. Vim po stadiumit, po e 10 minuta ajo, thash unë re. Më tha shurku, ore, tha, është qytet më vete dhe arë këto. Me i denë se ne, ku kishim pa ndonjë. Unë yra aty edhe 10 minuta, ktheu, thash ore. Që pe shu, ku jemi futur. Dhe kam parë një emocion, do me thenë, Stade France ishte një vit para ishte kishin dalë kamionet e botës aty, ishte kishkelur imagjinoje tani Ronaldo, Messi, tani po shkete edhe Vrenosi. Dhe në fakt u bëra pak i mbusha sy se normal që. Edhe shurku më tha, "Po më çfarë ke?" Tash unë stash pekot dot se shurku i kish prekur që me lojtare që thon ndryshon një njeri i thash, "O shurku, po un para 3 ditësh kisha hapur ndonjë avion." Tash i ndodhem në stadiumin e kampionëve të botës, çdo të thotë. Edvin Murati më mundësovi foto me Deschampin. Edvin Murati kishe, ishte, nuk di, e respektonin, ja është masë. Ishte vërtet person, me, i thash, unë për këto vi, i thash, një foto, një që këto dua unë, i thash, unë si Vrenos. I thash, një foto, po përci, o tha, vati tak, e doli Deschampin, dhe me, kusë atë koma në gjitha vetë, atë sulmusin e Bajrit. Donja dhe Griezmannin, po, unë, si që jam këshu impulsiv, i thash, bra ka bim, se dhe, me gjithi të shambi, tha, i thash, ma, me Griezmannin, e pa tash i Vrenos, ta, do me thenë që, dhe e ke pa shështë. Po me forta ishte me shulkun, se shulku i shketë po më vërtit që mua, se unë isha me tuta sportive. A ndeke me tha mua re, se do në kostum, duesh e kostum, aty ku në këshë vendosur duka, mua dhe shën, duesh e kostum, në super vipat. Edhe me tha mua re kostum, ore, i thash. I thash, po talë këtë dio, jo, më unë nuk kam kostum, i thash. Dhe që isha me këto të komptarës. Ore, nuk dua aty, i thash unë. Unë dua me cana, me këta këto në, si shishin. Ore, janë qani, këta, këtu. Jo, në regullë, dhe pa esh më larte, jo, thash. E, po të dinja gjuhë dhe vinja. Që të frisnja me atë. Më nderovi shumë, e më nderovi. Edhe ku që familia ti, aty më mbati, va. Ishte, po, se ta bëri këtë nderi? Nuk e di. Jo, esh njeriu i mirë. Është njeriu i mirë, a edhe kur më vdiq babai, më dha ngushëllimet, më dha diçka, domethënë, jo, është më do, nuk e di, më do, vërtet edhe unë e dua, po më do, nuk e di. Ka dhe njerëz të mirë kjo botë, Ilir? Po. Po këtë deja të thesha se ne i shikojmë kështu si milionerë, si miliarder, po kur e prek, që e shkon se ai mund të më lindë mua edhe me këta. E kupton, mund të më lindë aty ne bile 3 ditë para më tha, Ilir, ku ke qef të vesh? Dashun, në kulla e Parisit, edhe në Arku i Triumfit. Të nesër në mëngjes, kur ne po vinë në kafen, erdhën familjarët ta dhe unë thash, këto nos, nuk u ngritën atë ikim të dalim, unë u stopova, isha unë edhe shurku. E si 10 metro, këthevi kokën, komandanti dhe unë, këthevi kokën, tha, Vrenos, pa e, tha, do vish. Unë ngrita, i thash, deshën t'ikim me makinë, jo, thashun ti ke me këmbë, se me makinë do na duket si në film, ta prekim, bravo, tha, dhe kam ikur 2 ore, 20 minuta, dhe në Arku i Triumfit. Ilir, flasim pak për së në bejën, qëfar marrë dhe në kinë me prezidentin Ardian Takaj? Me Takaj kam patur shumë marrë dhe në të mira. Normal, si tifos, si, dhe me ka respektuar, gjithmonë i gjendur për mua, për daqë për bileta, daqë, nëjse, asë njerë nuk i ka jashtë unë, se nuk, ndoshta nuk e kërkova vetë, se u që ditë në fakt duka më tha që s'ke dalë asë njerëve s'lerve, jo e thashtë s'ke dalë asë njerëve. Nuk e kërkova vetë, se po ta kësha kërkuar edhe mund të më, nuk e kërkova, asë një deshjit të s'lerve. Njerë ku që e kombëtari, ambeta, edhe më mori në tropikali, taka, përse, ajo flikë dhe nga mua, ta. Po, qatë të themë tashtë, unë nuk u, Taka është njeri, është, unë e kam mbrojtur, jo për, jo e kam mbrojtur, po vërtet kam thënë që këj njeri është se filluan që
ky njeri është... Se, si që kanë të ashtë njerëzit, e diti lafe pe korqe, më the të thashë. Mi pa ju a vërtet nuk e tradhtovi, se po ti ishte që të shkonte interesin e ti, kur në momentin që Sënërbeu u dënua, a ju mund shumë bukur. Tregon të numërin, edhe largohesht edhe Sënërbeu të ashtë, se do kishte a ju e mbati dhe ka mbatur edhe me financat e ti. Në një kohë, ka dhenë edhe nga sincerisht. Pavarësisht zërave që thonë jo po këshu, jo po e ditit, e ne e bëjmë pritin me vartë. Ju ka mundësuar në tribunë më shumë ndeshe? Në shumë jo, e kisha. Po, e kisha abonen, po normal, abonen e kisha speciale. Sa aty filloj dhe problemi, pasaj që rinit dhe në tribunë dhe shikonit. Po e... Ta shi, na... Të thash unë, ato asë si diskutojnë, pa vërsti qarë të theshin qarë dhe unë si minja, nuk i minja sepse isha i qetë me të tim. Dhe po të them, në qoftë se unë, ja, e kam thënë edhe në për vite, po që, qoftë se unë, po të kem, jo ditur, po që as bet fjallë, që një ndeshjet e Sënërbeut, ta din dhe Lirvenozi. Plus që për mua ndeshjet kanë qenë mëse të drejta, për mua, pavarësisht se mund të thonë e ushitën u ben, me këte nuk jam unë. Për nëse, gjithmonë kur të mund një ekip, azaj jo ushit, jo be. Të gjithi pyesim, edhe njerëz të thjesht i pyesim, specialistët, futbolistët, përse u dënua Sënërbeu sipas mendjes tënde? Shiko tani, këtu një model i mirë goditet gjithmonë. Si në çdo fushë, po edhe në sport. Sënërbeu krijoi një model, një super model, do më në si Bajri i vogël, do më në arriti që çdo futbolist në Shqipëri, çdo futbolist në Shqipëri që arrinte diçka, e para fjalë ishte Sënërbeu. Në qoftë se ta mbinte Sënërbeu do qëndronte në Shqipëri, në qoftë se jo, dhe me atë që po ejste Sënërbeu, nuk kishte kundërshtar të dytë. Shiko, përveç lekave dhe gjitha, ne jemi dhe njerëz të mirë. I kam thënë, më tha Gjergji më, Muzak, kur iku tha Daja tha, në Vlorë, i kam thënë tha mos. Edhe për ambientin, i kam thënë mos, nuk më të gjovi, dhe më vonë më tha pas këtë drejtë. Sepse këtu në Korçë ku shetua, leku, disiplina, njerëzit, e kupton? Se lek kanë patur dhe ekipet e tjera, shumë. Vlora në fillim magjika kishte lekët e dynjas. Nuk ka rindë dot, sepse duhet të jetë njeriu në radhë parë. Ne e kishim të gjithë. Prandaj ndaj të edhe taka edhe kushdo që erdhi. Edhe tër vlojës që vinin, mbeten të kënaqur sepse ishin edhe korrekt, dash për rroka, dash për çdo gjë. Ishte çfarë të mund tash, ne ishim veçë më ka thënë taka, po edhe unë e thesha vetë që nëse do vazhdoni më shumë, ne ishim edhe 20 vjet rresht kampion. Absolut. Të Shqipërisë. Kështu që gjën e mirë nuk e duan. Do ta godasin, do t'i vënë gjëra. Edhe përfunduam ku përfunduam. Gjithsesi, Zoti është i madh prap edhe 3 vjet sa mbetën? Edhe 3 vjet. Cili është trajneri më i mirë sipas jush këtu në Korçë? Mirel Josa, Shpëtim Duro, Ilir Daja, Stanislav Levi, janë shumë emra të cilët e kanë drejtuar Sënërbeu. Daja. Të kënaqim brem? Për mua është Daja. Edhe në brem e Balkani. Jo, se shpuna punon në brem e Balkani, po Daja vërtet. Do se që është edhe se ne... Këto, për shumë, trajnjët e uaj që marrin këta, ne kemi, edhe për komëtare në flasë, e këpton? Pavarësisht, që i kemi edhe shumë me... Nuk kanë... Edhe për ekonomie kemi... Po nuk e di, është gjithmonë kjo komentare duhet trajnerit tuaj të ndrojë, po nuk jam kemi. Po nga futbollistët për shembull Shkembi, Osmani, Vangjeli, Lila janë shumë emra. Tani Shkembin, Bledi Shkembin unë e kam patur mik, shok se kur tash i zdorim pa përmendur, duhet ta përmendim bravo se me presidentin e parë Agim Zeqë. Jo, presidenti i parë, mbashënim është Vasfi Aruni. Po. Atë për epokën e Sënërbeut. Po pa diskutim. I parë është Vasfi Xhaxhi, Vasfi Aruni, ose Vaso Gegas i shnihet në Korçë. Ai
Po të them ka gjë. Ka qenë ndeshja me 7 mendorin dhe bledi që djalë kë, nuk e di sa vit ishte, 18, nuk e di sa ishte, sa i binte, sa i bie. Dhe shtë ato. Do fitojmi, tha zazi. Do fitojmi, tha. Dhe më thash, ua qar djalë me... Pa, ishte, nuk ishte, të ishte me... Ua qar djalë kë me... Më bëri përshtypje. Dhe kur kemi fituar, dhe gjagji e njëte me shpit, qante. Kur mbaroni ndeshjet, gjagji qante e vërtet. Për zonë e qante me shpit, se... Dhe nuk e di, ajo ishte nërbe i gjagjit vasos, nuk arriti, do nuk beth e lav për të arritur ato, po kriovi dhe kishte një ekip që ti e di shumë mirë, dhe kishte një ekip që vërtet ishte një grup që pasaj u shpërndanë, si që vajti fili. Bredi Shkembi, jo se ishte kapiteni unë, po thash që e kam njohë që më në 97-ën, dhe Bledi s'kishe nevoj të... S'ka nevoj as tamburunas. Tani... Yri fushës të trajnerit. Nuk e di tani ka ekip? Jo, tani për momentin ja. Bledi ishte... Nuk, qartë dhe nësim? Nuk vjen me... Organizator si Bledi. Ilir, keni betur shumë i kënaqur nga gjithë kjo historie së në beu jo, nga, kena, jo vetëm për të 10 vjeçan. Jo i kënaqur, po kjo ishte një... Shiko... To janë gjera që unë nuk të deroj të rritën, është një... Nuk e mendonim kur para disa vitesh që të mendonim, gjithë mos në rëbeu t'i e di, ka të rritë pa, gjithë me ato... Aq! Kapacitet dhe kishme që nësi ka. Po nuk e mendonim kur që Skënderbeu të ngjitëshe ku ngjit dhe do vazhdonte të ngjitëshe edhe në grupet në Azil. Zë çu e tha, po ta mbash mend, ka thën do dalim kaq herë kampion edhe do hyjmë në grupet pavarësisht që ishte shumë deklarate e fortë se ty ish në grupet e Champions League, do të ish, do të kesh buxhete e ditit të tëra. Por po jo arrinte me aty në me ato penaltit, me këllotin me atë, aty deshë me doli zembra. E kam dhe një video për mi. Si e kishte? Mlada. Bravo. Në Elbasan Arena. Ajo ishte do me thën, nuk, sis nuk ka pushuar zembra. Kam një video, nuk e di e ke para, po jo është një video. E kam dikur. Që deshë me ka dal zembra, po deshë me ka dal zembra vërtet, jo zembra këshu kopë, pe gjoje. Do me thën, nuk arrita dot kur... Thash, jasht tira dhe kur... Nuk e di. Ishte një... Nuk ishte. Edhe me Dinamon... E Zagrebit. Kelly Minu... E, me 0-0, që doli të kuqe... Aju... Më ndeshtë atë njerë, më si kështë. Na doli ne me kuqe. E, shpak e vështirë të shikë të momente për t'i kujtuar shumë me skena një nga një. E, mirë. E... Më në... Gjo, Ilir, ke fanela në shpitës në e beut? Shiko tani. Më përpara i vishje. Jo se më lidhe, më lidhe këtë fanelës. Unë vetëm Shkembi mi, që dhe nuk i kërkoja njëri u fanelë. Edhe u incidenti që u be që bëri shumë buj, unë i kam thënë kur dollëm fitus të kupës që mund të më laqin, edhe isha 5 metro larkë në tribuna, në Elbasan Arena. Dhe i kam thënë, ishte dhe bar jam dhe i kam thënë Evangjeli që të lutem, po deshet me apëshbluzën dhurat për djallin me që vetëm këtë kam dhe mënyra si u shpreju po unë isha në video drejt drepës të drejt, e kupton? Dhe njëzit e raguan keq, kjo në vend të më theshte mua që i që këtë videon në shahu, edhe këtu u krist ajo lidhja ime me Vangjeli. Po fanela, ke në shpi? Kam po të shkembit kam edhe të ati o lise mos e nga tre, Olise, nënta. Olise, që loti një vit. Olise. E se maju... Se për momente? Olise, i bre. Sulmusim, Olise. Se kujtoj? Realisht nuk e kujtoj në të momente. E mirë, një vit loti e gjash me sërë. E ne, se që nësi ka. Kam, pasa kam edhe të kombëtarës, ati. Janë sa pa në të ysaj të... Nuk i... Në fakt,
Në fillim i kisha qef. Si. Po, pasaj ja dhash djalit më shumë edhe. Tani do kthehen në stadium? Domethën kthehemi në Super League, s'na bëu kthehet Super League. Sikur keni munguar. Tani vlla. Unë do thash se nuk dua që ti flas të janë hallë familjare. Tash i kam hallë familjare dhe jam edhe tani që mora lej. Do ta ndjek nga televizori, nuk kam mundësi të vi në stadium. Jam të folat se s'dua ta them këtu. Që jam më janë zënë këmbët tani. Kam një detyrim familjare. Mirë të flasësh për sportin apo politikën? Po për sporti është adrenalinë. Politika është gjë më unë urej politikën. E urej. 33 vit, më fal se ti flet për sportin, po 33 vit ne 2 milion njerëz jemi. 33 vit ne vetëm na kanë vjedhur politikanët. Dhe nuk shikoj asnjë reagim, domethënë asnjë reagim. Nuk është puna as djathtas as majtas. Po të reagojnë për fëmijët tanë, asnjëri. Edhe këta që janë të majt, shikojnë një punë, shikojnë deri në unda, nuk shikojnë më lart. Domethënë që janë në një punë edhe kaq. Po këtë vend po e merr ta të pita, se ku do verë nuk e di. Ndryshon politika nga sporti, po të them që kjo është e frikshme kjo që po ndodh këtu. Ne kemi zanat servilizmin dhe lëpirjen. Dashnë sport, pra që kudo, edhe në politikë. Ta që unë mendja në Parisi, me vete, në Parisi edhe në Stambolli, që kam parë Turqinë me... Janë dy shtetet e vetme që kini... Turqinë Shqipëri. Edhe në Greqi, para ca vitesh, edhe në Athinë, po jo, një episod më e mend, kur i kam thënë se Turqi Shqipëri, në qëse fitonim ne, në apshe rruga, pas e kulosnim, donim, ishim në lojë për tyrë në. Dhe i kam thënë dukës që, sot do fitojmë. E si shetë duka këshumë thëmë, po fituam në Avranë, më i zi, tha, e të pasime shaka. Ata fituan 1-0, ne në lanë aty dhe një ore gjysë. Edhe më thamë, mua e shikono, ne umbëm, edhe ata tifozët qenë shumë të këqinë. Për zotë. Unë pata dhe një qështë, unë po thrinja në Shqipëri, mu këthyve ma këpëri me gjithë. Mirë po unë provokimet i kam shumë bezdi, ishin edhe dy polica aty, u afrova dhe që ishin, imaginojë të umnin ata në fitore edhe në nëngorë dhe në lanë një ore gjysë dhe pas leqjes. Me zinë anë zonën nga stadiumin, që të largohesh edhe turku i fundit. Imaginojë ti të fitonim ne, si do dhimi nga stadiumin. Ilire, di që po të flasim bashkë, mund të rrimë dhe 24 orë? Po. Po nuk diskutohet ajo, po që se zumë mua bete, sporti është adrenalinë, gjithsesi, unë kam besim që Stërbeu do rikthehet. Do rikthehet. Ta mbyllim me një urim për Stërbeu. Dhe do rikthehet fuqishëm. Ta mbyllim me një urim për Stërbeu. Unë kam shumë besim, e ja këtu jemi dhe mbaj këtë intervist. Mos tonë përse liko ke mafjas, pas a i gjithi gjerat. Ore nuk e di unë ta që unë të them tani që pas 5 vitesh, ne do jemi kampionë dhe do jemi fix aju së nërbe i atyre viteve. Po, asë nuk diskutohet fare. Pasaj do shkojë reagimin e këtyre minve të tjere, po që të shikojmë. Unë jam i bindur për këtë punë, që së nërbe do rikthehet. Se sa do të ndjekë unë pasaj dhe problemet që kam. Po së nërbe është si dhona se, Zoti vonon, po nuk aran. Ne në ranë me qaf, nuk di, mund të kemë berë pra paskena, nuk di. Unë di që vijan në stadium, thrisnja, benja, dhe së nërbeu në kam dikur me shpirt dhe me zemër. Pasa ata, se s'dua të ofendoj, jo u shqit, jo u be, jo u shqit, jo u be. Imaginojë tani ne me sportingun, thështë e u shqit. Nese, nuk do aty këtyre se janë... Ilir, falemderit shumë për intervistë. Jo më falemderit ti që më... Të ngjalla pak. Më ngjalla pak edhe më... Dhe isha pak i... Unë të falenderoj dhe së të bëhë të uroj që gjithë ata që në kanë bështyrë, të u këthejnë mbrapsh. Edhe do të u këthejnë mbrapsh.